Sentimentalisme Nangli. Sentimentalizmi lindi në Angli në vitet 1750-1760 dhe i njohur në një herë dhe si pararomantizm. A i u quajtë për herë të parë sentimentalizm pas botimit të romanit të Lawrence Sternit, një udhëtim sentimental në për Francë dhe Itali, në 1768. Jo thjesht nga titulli i këtij libri, por në përmbajtje, emërtimi sentimentalizëm i përshtatet plotësisht rrymës letrare të asaj kohe, përfaqësuesi të cilës është Richard Stoney, Sterni, Gray, Mackenzie, Macphersoni dhe Chartertoni, që në fillim ata shpallën kultin e sentimentit të ndjeshmërisë në kundërvendje me neoklasicizmin dhe me doktrinën e arsyes, të cilat ishin prirët racionaliste të iluminizmit. Sentimentalizmi lindi në kohën kur në Angli po ndodhin ndryshime të rëndësishme industrialo-agrare. Në gjysmën e dytë të shekullit të 18, shpopullimi i shpejt i fshatrave dhe rënimi i ekonomive të vogla agrare, e zhvillimi i vrullshëm i industrisë, i theluan pabarazitë shoqërore dhe mprehën kontrastet midis varfërisë dhe pasurisë. Shpikja dhe vënia në shfrytëzim e makinerive të reja në industrinë angleze, rritja e qyteteve industriale dhe zgjerimi i rrjetit të fabrikave e uzinave, kalimi i Anglisë nga një vend me qytete të vogla me fshatarësi krahasimisht të madhe në një vend industrial kapitalist, shkatrimi dhe shpronësimi masiv i fermerëve të vegjël dhe rritja e shpejtë e klasës punëtore, forcimi i mëtejshëm i formave të reja të shfrytëzimit të fuqisë punëtore dhe ashpërsimi i kontradiktave shoqërore. Të gjitha këto karakterizonin procesin e revolucionit industrial që po zhvillohej në Angli. Shumë intelektual, midis tyre dhe shkrimtar sentimentalist, u zhgënjyen dhe u revoltuan nga pasojat e revolucionit industrial. Në veprat që shkruan sentimentalistës, në këtë kohë gjejmë nota të kritikës sociale kundër marrëdhënieve shoqërore që ishin vendosur në Angli. Por kjo kritik pati karakter kontradiktor, fillimisht për shkak të botëkuptimit të tyre të kufizuar, dhe sepse ata nuk arritën të kuptonin se zhvillimi i industrisë kapitaliste ishte një proces i pashmangshëm. Ata nuk i kuptuan dot as aspektet përparimtare të këtij procesi. Ata i shanë dhe i mallkuan të gjithë marrëdhëniet kapitaliste, por këtë e bën nga pozita të gabuar, duke i kthyer syt nga e kaluara dhe duke vlerësuar lart jetën patriarkale dhe të prapambetur të periudhës parakapitaliste. Gjithashtu, karakteri i kufizuar i botëkuptimit të sentimentalistëve shfaqet edhe në qëndrimin e dyshimit që mbajnë ndaj arsyes njerëzore dhe mundësive të saj. Doktrina iluministe e arsyes ishte diçka e pavlerë për ta. Në vend të saj ata adhuronin të drejtat hyjnore të ndjenjës. Sipas tyre mendja gabon, kurse zemra nuk mund të gabojë. Mendja të çon në rrugë të shtrembur, kurse zemra jo. Ata kërkonin para së gjithash lirinë e ndjenjës, e cila sipas tyre ishte shumë më thelbësore se liria e mendimit. Sipas tyre shoqëria burgjeze ishte ngritur mbi parimet e arsyes, prandaj ishte plot me të meta dhe nuk kishte aspak një shoqëri ideale. Kjo i çoi ata në përfundime pesimiste. Të udhëhequr nga kulti i ndjenjës, sentimentalistët bën vetëm përpjekje irracionale për zgjidhjen e një situate apo të një kontradikte. Këto veçori karakterizojnë veprat e Richard Stoneit, Sternit, Goldsmithit, Mackenzie dhe poemat e James Thomsonit, Edward Youngut dhe Thomas Gray. I pari sentimentalist, ai që ushtroi më shumë ndikim në Angli dhe në vendet e tjera të Evropës, ishte Samuel Richardson, 1689-1761, një ndër themeluesit kryesor të romanit psikologjik. Shumica e sentimentalistëve e nisën karrierën letrare duke imituar Richardson. Sot emri i tij është pothuajse i harruar në kuadrin e letërsisë të botërore dhe romanet e tij që dikur ishin shumë popullore, tani nuk janë dhe aq në vëmendje të lexuesit.
Por gjatë mesit të gjysmës së dytë të shekullit të 18 ishte bërë shumë i njohur për te kufive të Britanisë së Madhe. Ndikimi që ushtroi krimtaria e Richardsonit në letërsinë europiane përbën një kapitull me shumë rëndësi për letërsinë komparative të shekullit të 18. Në Gjermani, në Francë, në Rusi dhe në të gjitha vendet ku përhapej virusi i sentimentalizmit, ndikimi i Richardsonit ishte i ndjeshëm. Iluministët Diderot lëshoi luftanda entuziaste për autorin e romaneve Pamela dhe Clarissa Harlow, të cilët i konsideronte si shembuj të përkryer të zbulimit të botës shpirtërore të njerëzve të thjeshtë. Iluministët tjetër i njohur francez Jean-Jacques Rousseau, i cili ishte njëkohësisht dhe përfaqësuesi kryesor i sentimentalizmit të Francë, u frymëzua drejt për drejt nga krimtaria e Richardsonit për të shkruar romanin Heliozare. Edhe romani i hershëm epistolar Vuajtjet e Vërtetë të Ri i Goethes mbart ndikime të sentimentalizmit të Richardsonit, si në formë, ashtu dhe në përmbajtje. Gjithashtu në Itali, patën sukses të madh dy drama të dramaturgut të shquar Goldoni, të përshtatur nga roman Pamela. Populariteti i madh i Richardsonit në kohën e tij nuk është i rastit. Jo më pak se Defoe, ndonëse në një aspekt tjetër, aspektin etik, moral, bëhet zëdhënës i shtresave të ulta, i borgjësis në përgjësi. Jo vetëm shtresa gjysëm aristokrate e tregtarëve të pasur, por edhe më shumë tregtarët e vegjël e artizanët, në aspektin moral, madje edhe shtresat e ulta e gjenë vetën e tyre në romanin e Richardsonit. Masat e tjera, ndonëse përbënin shumicën dërmuese të popullsisë deri atko, ende nuk e kishin gjetur zëdhënësin e tyre dhe nuk ushtronin ndonjë rol të rëndësishëm në fushën e artit të penës, përveç se si personazhe komik të dorës së dytë. Është pikërisht pra Richardson ai që zgjodhi e futi në roman një hero të ri, njeriu i thjeshtë, shërbyesen e virtytshme. Romani sentimentalist i vuri vetes si detyrë të përshkruante deri në hollësitë më të imta botën e brendshme të heroinave të tij të përvuetura, duke treguar se ato janë njerëz me parime të larta, morale, e personalitet dhe të afta për të mbrojtur me dijet ndjenjat e tyre të holla. Të bën përshtypje dhe aftësia e autorit për të analizuar thellë shpirtin njerëzor. Thjeshtësia e delikatesa e tij në përshkrimin e vuajtjeve shpirtërore të heroinave të tij kokulura. Këto ai arriti të realizonte me sukses. Jo thjesht sepse ishte vetë njëri me ndjesi të holla e vëzhgues impreti natyrës njerëzore, por sepse e njihte mirë psikologjinë e shtresave të ulta nga e cila e kishte origjinën edhe vetë. I ati ishte marangos. Pak dihet për fëmininë e tij, por për shkak të varfërisë së familjes, duket se ka marrë, sipas fjalëve të tij, vetëm shkollim të rëndomt. Mirë po, që në moshtëre lexonte shumë. Dinte të tregonte bukur historira shokëve të tij dhe kishte një stil të rrjedhshëm në shkruarjen e letrave. Në 1706 hyri si çerak në një shtypshkronjë dhe në 1715 u pranua antar i një shoqërie që kontrollonte shtypin. Gjatë tërë kohës që punoi si shtypshkrues, ai u tregua shumë i zellshëm dhe i palovë. Si shumë njerëz të profesionit të tij në atë kohë, ai e kombinoi shtypjen me botimin, duke nxjerr libra, revista, afishe reklamash e plot gjërat të tjera që kishin të bënin me shtypin. Në 1739 botoi variantin e vet të fabulave të Ezopit, duke i dhënë tekst të fort moral dhe nisi të shkruante romanin e parë, Pamela, ose Virtyti Shpërblyer, të cilin e botoi një vit më vonë. Ky roman u fillua si një seri letrash për të gjithë që e nxitën shokët e shtypshkronjës të shkruante mbi problemet e marrëdhënieve të jetës së përditshme. Notat realiste e fryma moralizuese në mbrojtje të virtytit të njeriu të thjeshtë bën që romani të kishte sukses të menjëhershëm, sidomos tek masat popullore. Pas kësaj Richardsoni shkroi dhe romane të tjera, ndër më kryesore të cilave janë Pamela 2 e vitit 1741, Clarissa Harlow që u shkrua gjatë periudhës 1747-1748 dhe Sir Charles Grandisoni 1754.
Subjekti i këtyre romaneve është mjaft i thjeshtë, eksplorimi i prit e i holësishëm i zemrës njerëzore, paraqitja e ndërgjegjes së trazuar, i detyrimeve të kundërta dhe i emocioneve sfilitse, që me një qëllim didaktik që mbizotron në vepër. Karakteret konceptohen në atë mënyrë që mundi shërbejnë linjës kryesore të veprimit. Në romanet e tij, Richardson i përdori formën dhe stilin epistolar që i gjeti në vepra më të hershme, në anglisht dhe frëngjisht. Ai parpëlqeu formën epistolare për veçoritë e saj të komunikimit të drejtë për drejtë dhe i ngriti stilin e këtij lloji në një nivel që nuk ishte arritur nga asnjë prej pararendësve të tij. Letrat, nga të cilat përbëhen romanet, përmbajnë pjesë të gjata bashkëbisedimit të cilat krijojnë gjasim të ndjeshëm me gjininë e dramës. Pamela ose Virtyti i shpërblyer përbëhet kryesisht prej letrash editarje. Ka 6 personazhe që mbajnë korespondencë duke pasur thuajse gjithsecili stilin e vetë të veçantë dhe pikpamjet e veta. Shumica e letrave dhe editarit mbahen nga heroina e romanit, Pamela Endoius, që është një vajzë e ndershme, e hishme dhe e zgjuar, që punon si shërbyese në shtëpinë e zonjës B. Kur i vdes pronarja, ajo është 15 vjeç. Ajo mbetet pa para dhe pa përkrahje, ndërkohë që biri i zonjës B i qepet dhe përpiqet me çdo mënyrë për ta shtënë dorë. Por ajo i refuzon dhe është e vendosur për ta ruajtur dlirësinë dhe vetëdijen e saj të papërlyer. Letrat që dërgon prindërve të saj zbulojnë arrogancën e fotullokun e zotit B, krahas propozimeve që i bën të asaj. Gjithashtu ato tregojnë dhe një farë dëmshurie që ajo ndjen për të, si dhe sqimën, maturinë e llogaritjes së saj. Sot i bëjnë atoset, e ndanë nga miqtë e saj, kujdestarja e shtëpisë Jervis dhe ekonomanti Longman, e dërgon në shtëpinë e tij të largët, në Bee Hall, në Lincolnshire. Ajo atje izolohet, ruhet dhe kërcënohet nga gruaja mizore Chukis. Për 40 ditë, ajo mban një ditar të holësishëm në të cilin analizon gjendjen e ndjenjat e saj dhe njëkohësisht zbulon dhe të metat e veta, sqimën e maturinë të pruar. Duke mos menduar të takoja të shkruaj njeriu, ajo fillon të mendoj për vetvrasje. Ndërkohë, zoti bë mendon se ajo duhet të jetë thyrë moralisht. Vjen në B-hall, urvatet me disa mënyra për ta nështruar Pamelën, madje i bën dhe propozim për martesë, të cilën ajo e hedh poshtë. Dy skena buz liçenit shënojnë një pikëthese në marrëdhënien e tyre. Të dy fillojnë të kuptojnë gabimet e tyre dhe natyrën e vërtetë të ndjenjave të tyre. Më në fund, Pamela e mposht krenarinë e ndrojtjen e vet dhe vendos t'i besojë zotit B. E pranon kërkesën e tij të përsëritur dhe ata martohen. Në kapitujt e fundit të librit, Pamela me mirësitë e saj arrin të bëjë për vete dhe Lady Daversin, motrën fodullet të zotit B, dhe bëhet model Virtyti për rrethin e miqve të saj që ushqejnë admirim për të. I deresi librit që ndronë në spikatjen e forcës së karakterit të vajzës së varfër Pamela, në vetëmbrojtjen e saj të guximshme. Dobësia kryesore romanit që ndronë në fundin e lumtur, në bashkimin e zotnis me shërbyesen, dhe në karakterin sipas idesë liberale dhe borgjezët e autorit si dhe mos realizues i veprës i plotë në prirën e autorit për të moralizuar. Edhe më tipik për sentimentalizmin e Richardsonit është romani i dytë, Clarissa Harlan, ku parimet e dukuritë didaktikës së tij borgjeze janë më të dukshme. Sigurisht autori zgjodhi për të ruajtur ndjenjat e trazuara, konfliktet e botës së brendshme të një gruaje të vërtetshme, por kësaj radhe jo të një shërbëtori, por të një vajze nga një familje pasur. Letrat që përbëjnë romanin tregohet
në mënyrë tepër të holësishme për persekutimin që i bëjnë Clarisës prindrit e saj, që duan ta martojnë me pasanikun Solmes, të cilën ajo urren. Prikjen e saj nga shtëpia dhe rënje në kthetrat e aristokratit të shturur Lovelace. Për qëndresën e saj morale ndaj përpjekjeve ngulmuese dhe të stërholluara të tij për ta shtonë dorë. Lovelace me dina krije deh dhe përdhunon. Zemërthyer në kulm të dëshpërimit, Clarissa jep fund jetës së saj. Që në fillim, temat e romaneve të Richardsonit u goditën nga shkrimtarët realistë, veçanërisht nga Henry Fieldingu, autori romanit Historia e Tom Jonesit të gjetur. Për moralin e vetë kënaqur, Borges që i përshkron. Richardson i himnizon kultin Borges të familjes, duke ja kundërvën atë jetës e korruptuar të aristokracisë. Gjithnjë, brenda kornizës së ngushtë të moralit, gjithashtu ai u shqen besim naiv në triumfin e mirësisë dhe të virtytit në zemrën njerëzore, jashtë çdo barriere klasore, gjë që kushtozon dhe fundin artificial të veprave. Fillimisht, Richardsoni kishte dëshirë ta bënte romanin një mjet serioz për interpretimin e jetës reale. Por ai u pengua së tepërmi nga një estetik jo realiste. Prandaj elementet realiste mbeten shumë të kufizuar. Sentimentalizmi i tij vënë duke disa dukuri të realitetit, por mohon dukuri të tjera, më të rëndësishmet, që kanë të bëjnë me jetën materiale, kurse në disa aspekte thelpsore, a i priret nga idealizmi. Në të vërtet, elementet realiste në veprat e ti, nuk kanë të bëjnë fare me dëshiren për vërtetësi. Si qëllim në vetë vete, ato burojnë si në rasin në përfaqësuesit tjetër të interesave të Borgesit Daniel Defoe, nga prirja konkrete e mëndësisë borgjese. Këto prirje kanë bëjnë me prakticizmin e adhurimin e fakteve nga synime fitipruse, të cilat përforcohen më tej nga morali borgjese spekulimet fetare. Romanet e Richardsonit vuajnë gjithashtu nga të metat formës. Stili epistolar ka të metat e veta, ai priret në mënyrë të pashmangshme drejt poliksitetit e përsëritjeve. Kështu, ndonse Richardsoni deklaron të në parim une për buzë zgjatjen, romanet e ti janë të stër zgjatur. Pamela 2 ka 4 vëllime dhe Clarissa është roman me 8 vëllime. Vetëm letrat e Clarissës dhe të Lovelace-it kanë më shumë se 1 milion fjalë që përbëjnë 1/3 e veprës. Zhvillimi të veprimit shpesh i mungon natyrshmëria dhe zgjidhja e konfliktit, si që përmendëm më parë, është artificiale. Të ndikuar nga Richardsoni, edhe sentimentalistët e tjerë e përqendruan vëmendjet në ndjenjat njerëzore. Si Fieldingu e Richardsoni, ata kritikuan aristokracinë angleze, himnizuan qëndrueshmërinë morale të njeriu të thjeshtë dhe shfaqën keqardhje për vuajtjet e të varfërve. Ose siç bëri më i shquar i sentimentalistëve anglez Oliver Goldsmith në 1730-1774, ndryshe nga Richardsoni, Goldsmithi e të tjerë, si a je kishin humbur tashmë besimin në progresin borgjes, por nga ana tjetër, nuk mundën të marrin nga Fieldingu besimin në forcat e mëdha krijuese të njerëzve të thjeshtë. Ata nuk arritën të mbështeten në forcat të tilla që do të ishin në gjendje ta drejtonin njerëzimit drejt rrugës së përparimit. Ata u zhgënjyen dhe ranë në pesimizëm. Kritika e tyre jo vetëm më mbyll brenda aspektit moral, por humbi forcën demaskuese dhe u bë sentimental. Pra u bë, le të themi, komplementar me sistemin në cilin u shkruan. Duke mos kuptuar shkaqet e vërteta të veseve dhe të padrejtësive shoqërore të kohës, ata e hidhin fajin zhvillimit industrial në mënyrë abstrakte dhe regresive. Mallkonin qytetin e fabrikat, idealizonin jetën fshatarake dhe e hidhnin syt me trishtim prapa në marrëdhëniet patriarkale. Kështu për shembull në poemën e gjatë sentimentale Fshati i Shkretuar, Goldsmithi nga njëra anë dënon rënimin e plot të fshatarëve të varfër dhe shpërnguljen e tyre nga toka dhe shtëpitë e tyre me kërkesën e të pasurve, kurse nga ana tjetër vajton për një jetë idilike të shkuar dhe të harruar të fshatit, i cili tashmë ishte shkatëruar dhe shkretuar nën presionin
e ndikimit të qytetit kapitalist. Paknaqësia ndaj rendit borgjez, jo vetëm që i çoi sentimentalistët në himnizimin e shekujve të errët, të mesjetës, madje nga një herë edhe në periudhat më të hershme, por edhe i zhytja ta në pesimizm. Këto veçori thelpsore duken qartë në romanin sentimental, por janë edhe më tipike për poezinë sentimentale. Poetët sentimentalist vajtojnë për vdekjen, errësirën, shkretimin. Ata këndojnë me trishtim për varreza e kujtimet e tyre që s'janë. Ata thurin elegji dhe për një lule të shkelur apo për një insekt të shtypur. Pesimizmi tyre shpesh shoqërohet nga misticizmi. Yangu në poemën Mendimet e natës dhe Gray në elegji shkruar në një varrezë fshati mohojnë luftën për jetën e për të ardhmen dhe predikojnë kundrimin pasiv të jetës. Malli për të shkuarën shpjegon dhe interesin e këtyre poetëve për folklorin, zgjedhjen e temave të lashta, huazimin e elementeve mistike nga legjenda e baladat të vjetra dhe prirën për forma letrare të vjetruara. Kështu mund të shpjegohet interesi i Great për legjendat e vjetra skandinave, variantet e baladave të vjetra dhe metrika e romaneve mesjetare, relike të poezisë së lashtë angleze, të Persit, përpjekjet e Macphersonit për të popularizuar shijet, për epikat primitive dhe veprat e tij poetike Fingali dhe Temora, duke i paraqitur ato gjoja sigurishin përkthime të poemave galike të një bardi legjendar të shekullit të tretë të quajtur Ossian. Nuk është e vështirë për të kuptuar se sentimentalistët janë në thelb idealist. Baza tyre filozofike është idealizmi subjektiv i Berkeleyt dhe Humeit. Si këta filozof idealist që konsideronin botën materiale si koleksion idesh të ngulitura në shqisa tona, sentimentalistët synonin të përshkruanin jo botën reale, por vetëm perceptimin e saj subjektiv. Efektet e saj mbi ndjenjat njerëzore. Kështu për shembull, Laura Sterni, 1713-1768, më ekstravaganti i romancierëve sentimentalist, as nuk përpiqet të përshkruaj tablo nga realiteti. Krejt ndryshe, nga romancierët realist, Fielding e Defoe, në romanet e tij Sterni nuk përshkruan ngjarje, por përshtypje dhe opinione. Ndërsa një ndër parimet kryesore të formës në romanet e tipit të Robinson Crusoe's e Tom Jones-it të gjetur është rrëfimi kronologjik, përshkrimi i sekuencës të ngjarjeve tablove nga jeta reale njerëzve të tjerë. Në librin e tij Udhëtim sentimental nëpër Francë dhe Itali, Sterni përqendrohet vetëm në ndikimin e udhëtive të tij tek vetvetja, sidomos në një nga përvojat e tij sentimentale, siç ishin flirtet dhe dashuriçkat, në të cilat ngatrohet gjatë gjithë turneut. Në fund të librit shohim se ky turne nuk shkon më larg se Lioni. Dhe autori përpiqet të mbush mendjen lexuesit se bota materiale ndryshon pamjen e saj sipas pikpamjes për të. Se një objekt apo një dukuri mund të marrë rëndësi të madhe ose të trajtohet si parëndësi në përputhje me vlerësimin që i bëjmë ne, në përputhje me qëndrimin ton emocional dhe se njerëzit janë të interesuar jo vetëm për objektet, por dhe për pozicionet rreth tyre. Nuk janë sendet, por opinionet për sendet që e ngatërrojnë njerëzimin, deklaron ai si moto në romanin e tij të parë sentimental. Jeta dhe opinione të Tristram Shandy, një zotni, një vepër në nëntë vëllime, që në titull bëhet ditur që ne kemi të bëjmë jo me aventurat e dikujt, por me opinionet. Nuk ka kurfar subjektin e këtë seri romanesh. Bisedimet shumë më tepër se veprimet përbëjnë strukturën e tyre, kurse karakteret rrallë dalin përthej pragut të shtëpisë. Duke synuar të tregojë parësinë në ndjenjën së lirë, Sterni prodhon një vepër që bie ndesh jo vetëm me ndërtimin e kujdesshëm të subjektit që karakterizon në përgjithësisht romanet idealiste, por dhe me të gjitha ligjet racionale të të shkruarit. Tërja është të quajtur i veprim, ndodh në mënyrë të çrregullt dhe të copëzuar. Pra, ose ndonjëherë dhe shmanget nga tema. Janë shumë të shpeshta këto se sa copëzat e rrëfimit.
Parathonia Vepres është vënë në vëllimin e tretë, pas kapitullit të 20. Protagonisti Tristan Shandy është një fëmijë ende i vogël kur historisë i vjen fundi. Personazhet e tjera janë njerëz të çuditshëm, secili i dhënë pas tekave qesharake. Për të bindur, protagonisti duhet një kohë gjatë, 4 vëllime. Mjeti më karakteristik i strukturës së veprës është shoqërimi i ideve të autorit, i cili lëshon këto ide dhe endet lirish nga një temë në tjetrën, si në një gjendje deliri apo ndërrimtari, dhe rezulton se librit i mungon logjika normale. Ky libër antirealist e rrëfen historinë e vet së prapti në mënyrë të stërgjatur me shmangje absurde, duke u bërë kështu para rendës i dukurisë dekadente apo le të themi moderniste të antiromanit me antiheroin dhe me teknikën e përrojit të ndërgjegjes. Dëshpërimi i errët, mungesa e perspektivës historike, misticizmi e ndjenja fataliste e vdekjes e sentimentalistëve nxiti dhe frymëzoi një grup shkrimtarësh si Anna Radcliffe, apo Walpolin, apo Lewisin, për të krijuar të ashtu quajtur romane gotike ose histori terrori. Këta romane janë mbështjellë me mistere dhe mjegulla e mangëthe të tmerrshme, të mbushura me vrasje e krime të përbindshme, fantazma të lemeritshme e vampirë të frikshëm e gjithçka tjetër të binatyrshme që mund të prodhojë një imagjinat e nxitur ose le të themi aktive. Romanet e Radcliffe-it, për shembull, përshkruajnë tepërtej nga nota misticizmit të ekzaltuar dhe nota melankolie, nga malli për rinin që s'kthehet më, nga kujtime apo shpresa të humbura, ndjenjat e ndryshueshmërisë së kohës, të cilat përmbushin skenat e frikshme dhe plot trishtim. Kurse në historitë e terrorit të Lewisit, fantazmat ngrihen me gjëmime flak nga barku i dheut, dëgjojnë në rënkime që e hojnë në përrenoja të larkta e të mungta të turmave të nëndeshme të mbushura me eshtra dhe të labirintëve të kështjellave mesjetare. Libra të tillë që të rëngjethin dhe të ngrin gjakun u quajnë romane gotike, pjesërisht sepse një nga të parët e këtij lloji, Kështjella e Otrantës 1764 e Horace Walpole-it, u shkrua në një kështjellë gotike dhe pjesërisht sepse përmbajtja e tyre lidhet me mesjetën dhe me gjërat e egra, të përgjakshme e barbare të kohëve të larta. Këto romane gotike me elementet e tyre të mbinatyrshëm ndikuan mjaft tek poetët anglez dhe sidomos tek amerikani Edgar Poe, tek gjermani Hoffman dhe tek autorët dekadent të shekullit të 20 si Mervyn Peake, Agatha Christie e tjerë. Ndonse që një rrymë letrare me dukuri përgjithsisht negative, sentimentalizmi në një drejtim dhe në rastet më të mira ndikoi në zhvillimin e mëtejshëm të gjinisë së romanit, i forcoi mëtej disa elemente realist dhe i pasuroi mjetet e analizës psikologjike të karaktereve, futi mjetet e reja shprehse për paraqitjen e botës së brendshme dhe të marrëdhënieve etiko-morale të individit, sidomos të individit të virtytshëm.